Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Open, mirë se erdhët në 24 në vërtet shikues. Do bëhemi edhe sonte në Open flasim për çështjet më të nxehta të momentit që është arrestimi nga SPAK i kreut bashkisë i Marës, Jor Gogorë. Në fakt është një rast i pa precedent politikën shqiptare, ndoshta dhe më gjerë sa kaq, kur në të njëjtën kohë në Qelin ndodhen kryetari i zgjedhur dhe kryetari në detyrë, pra përkatësisht Fredi Beleri dhe Jor Gogorë. Po ashtu do diskutojmë në këtë emision edhe për rrëzimin nga apeli i gjykatës posaçme të kërkesës së ish-kryeministrit Sali Berisha për të marrë pjesë në seancat plenare në Kuvend. Pse ky vendim është i drejtë apo jo dhe si cënohet e drejta e deputetit. Të ndryshe, Berisha do të vijë qëndroj në arrest pje, mund të themi, sikurse ka bërë që nga data 30 dhjetor 2023. Prezantoj shtuarit, Shirim Gjata, jurist, mi mbrëma. Mi mbrëma. Mirë se erdhët, Elisabeta Imeraj, ish kur prokurore Tiranës, mi mbrëma. Mi mbrëma. Mirë se erdhët, Mendor Kikia, gazetar, opinionist, mi mbrëma. Mi mbrëma. Mirë se erdhët, Kudiana Lala, gazetar, News 24, emisioni në Shënjestër, mi mbrëma. Mirë se erdhët, në Lidhje Skype, Panojot Barka, mi mbrëma, gazetar. Mi mbrëma. Faleminderit që jemi me mua, Barka, sot. Ok, e fillojmë me përpaskenat e arrestimit të Jor Gogorës, dosje e SPAK-ut dhe reagimet që ka në këtë material. Një kallëzim i bërë nga paraburgimi i Fredi Belerit kundër kryebashkiakut në detyrë të Imarës Jor Gogorë vendosi në lëvizje prokurorinë e posaçme të hetonte tjetërsimin e pronave në zonën bregdetare në jug të vendit. Pas hetimeve, këtë të shtum, policia arrestoi me urdhër të SPAK Jor Gogorën, i akuzuar për shpërdorim detyre dhe falsifikim dokumentesh pasi dyshohet se ka tjetërsuar dy prona në dhërmi. Në dy episode ku përfitues fundori truallit me një sipërfaqe në total prej 10.592 metra katror ka qenë biznesmeni Artan Gaçi, ish deputeti Partisë Socialiste, një erazi bashkëshorti ish ministre së jashtme Olta Gjaçka. Veç Gorës, Gjykata Antikorrupsion aprovoi arrest me burg edhe për pronarin e tokës, ndërsa për tre të tjerë u vendos arrest shtëpie. SPAK doli me njoftimin zyrtar në lidhje me këtë rast. Prokuroria e posaçme njofton se Gorën në cilësinë e kryetarit të bashkisë në bashkëpunim me drejtorin e drejtorisë së mbrojtjes dhe menaxhimit të tokës, pa bërë asnjë verifikim konkret, sipas detyrimeve ligjore, kanë përcjell pranë organeve kompetente dokumente tërësisht të falsifikuara, duke bërë të mundur më pas regjistrimin e një sipërfaqe prej 5.512 metra tokë bujqësore në pronësi shtet në favor të subjektit privat. Kjo sipërfaqe tokë e ndodhur në Dhërmi, Vlorë, pas regjistrimit në regjistrat publik fale dhe veprimeve të kundraligjshme të personave përgjegjës, shtetasve të tjerë në netim, Bilbil Aliaj dhe Vezir Gjikoka është tjetërsuar në favor të një subjekti privat duke zhveshur shtetin nga pronësia mbi të. Ky tjetërsim është shoqëruar me përfitim material të padrejtë për shtetasin tjetër në netim Stavri Mojili. SPAK njofton se Gorë akuzohet edhe për një tjetër rast ku në bashkëpunim me shtetasin Jerasimo Basho ka realizuar me veprime konkrete zhvendosjen faktike në terren të një sipërfaqe toke bujqësore prej 5.080 metrash, duke ia mbivendosur atë një pasurie tjetër në pronësi të shtetit. Kryebashkiaku në detyrë i Marrës pritet të dalë nesër përpara GKKO-s për të njohur me akuzën dhe masën e sigurisë. Me arrestimin e Jor Gogorës të shtunë në bashkia e Imarës mbetet padrejtues pasi kryetari i zgjedhur Fredi Beleri, i cili fitoi zgjedhjet në 14 maj, është dënuar me 2 vite burgim për blerje votash. Okay, Lala, do doja të flonim bashkë, spari për çfarë akuzohet nga SPAK, kryetari i bashkisë Jor Gogorë, pra cila shkelja se i dyshohet që ka bërë? Kryetari i bashkisë në detyrë të Himarës, sepse është kryetar në detyrë, akuzohet për veprën penale të shpërdorimit të detyrës kryer në bashkëpunim në dy episode, bëhet fjalë për dy sipërfaqe toke, njëra me një sipërfaqe prej 5.512 metra katror, e cili është sekuestruar prej disa muajsh nga ana e prokurorisë posaçme dhe një sipërfaqe tjetër prej 5.080 metra katror, që në total janë 10.592 metra mbi këtë truall ose mbi këtë sipërfaqe toke, po ndërtohet një investim strategjik në vlerën e miliona eurove nga zoti Artan Gaçi, ish deputeti Partisë Socialiste dhe bashkëshorti ish ministres së mbrojtjes dhe ish ministres së jashtme zonjës Olta Gjaçka. Tani çfarë ka ndodhur? Historia është pak e gjatë në fakt, arrestimi për mua personalisht ishte i pritshëm sepse disa muaj më parë unë kam trajtuar në një nga temat e emisionit të Shënjestër pikërisht sekuestrimin e pronës, aty gjithë zanafilla e hetimit nisi mbi bazën e një kallëzimi të bërë nga Fredi Beleri nga Bugu në datën 5 gusht të vitit 2023. Fredi Beleri u drejtua me një kallëzim penal prokurorisë posaçme, ku pretendonte që ishte tjetërsuar një pjesë e kësaj prone, pikërisht sipërfaqja e parë, prej 5.512 metra katror, dhe
Akuzonte ndër të tjerë edhe zotin Jorgo Goro, po ashtu ai kallëzonte edhe zotin Artan Gaçi dhe zonjën Olta Gjaçka për disa vepra penale. Po ta shikojmë me kujdes në atë kohë, kuptohej që veprimet ishin haptazit paligjshme, mjaftonte një lexim i dosjes hetimore që unë disponoja në atë kohë për të kuptuar që veprimet ishin kryer në një formë të tillë që kishte element veprës penale. Kështu që në këtë kuptim arrestimi i zotit Goro nuk është se nuk ishte i pritshëm, por për mua është një hetim gjysmak, nëse do të ngelet vetëm tek zoti Goro, sepse nuk besoj që zoti Goro e ka kryer këtë tjetërsim apo këtë shpërdorim detyre kështu papritmas edhe për shkak të paaftësisë, por ka qenë i qartë dhe do t'ju rendis të gjitha argumentat se pse zoti Goro ka qenë i qartë për veprimet që po kryente dhe që përfituesi fundor do të ishte Artan Gaçi. Një pyetje për ta sqaruar, pra, cila është ajo gjë konkrete që ka pra ka bër Goro kur ju e quani tjetërsim, pasi kam lexuar këtë ditë në media, pikërisht kritikët thonë këtë. Kjo nuk është kompetencë e Gorës, është kompetencë e hipotekës, Goro vetëm pra bashkia. Tani të gjithë kritikët thonë që edhe zoti Goro hëngri darë dhe mollë pas shpinës së kryeministrit. Jo, do të thotë, duat të lutit diskutimi jo, po se jam këtu për çështje politike. Po bëj një pyetje teknike, Klodi. Po bëj një pyetje teknike. Pra, është kompetencë e hipotekës apo bashkia nuk duhet thjesht të verifikonte? Ku qëndron ana teknike? Skandali i parë në këtë histori është ky. Mihallaç Bonjaku në vitin 2021 i është drejtuar prokurorisë së Vlorës me një kallëzim penal. Ai pretendonte në atë kohë, pra 3 vite përpara, pretendonte në atë kohë që prona mbi të cilën po ndërtohej investimi strategjik i zotit Artan Gaçi, ishte deputeti i Partisë Socialiste, njëri i njohur nga ana e tij për shkak se ishte prezant në zonë, i kishte tjetërsuar pronën. Dhe çfarë ndodhi? Prokuroria e Vlorës e mori këtë kallëzim penal, qeli formalisht një dosje penale dhe për afro 2 vite me radhë e mbajti këtë dosje pa kryer asnjë verifikim. Në këndvështrimin tim, për shkak të ndonjë presioni të mundshëm, po ky është thjesht mendim. Pas gati 2 vitesh, momentin që zoti Beleri arrestohet dhe që po të shikosh dosjen hetimore dhe vendimin për masën e sigurisë të cilin unë disponoj, zoti Beleri ka dërguar dokumenta të fotokopiuara, kuptohet, që tregonin sipas tij të gjithë shkeljen që ishte kryer, çfarë ndodhi? Në momentin që Fredi Beleri dorëzon këtë kallëzim penal, Prokuroria e Vlorës pa pritmas e paketon këtë dosje dhe ja sjell prokurorisë së posaçme. Tani çfarë ndodh? Stavrim Hilli është trashëgimtar ligjor i Fotum Hillit. Pra, është djali i Fotum Hillit, i ndjeri Fotum Hilli ka ndruar jetë në vitin 2015. Ai ka nisur procedurën sipas ligjit përmes AMTP-ve, pra akti i marrjes së tokës në pronësi dhe realisht Fotum Hilli dispononte pronë, por jo këtë pronë për cilën ne po flasim, dispononte pronë në sipërfaqe 1200 metra katror, në një vend tjetër, po jo në fshatin Gjilek ose në Langadhaqe, siç i thon ata, sepse kanë emërtime të gjitha parcelat. Çfarë ka ndodhur? Sipas ligjit, pra për tjerëm, sepse shumë teknike, po dua që ta kuptoj publiku, kryetari i bashkisë do duhet i drejtohet Këshillit të Qarkut dhe të marrë një konfirmim nga Këshilli i Qarkut, që prona X ka kufitar personin X, Y, Z, e tjera me radhë. Dhe pasi të marrë këtë konfirmim, shikon, kjo pron i ka kufitarët në regull, bazuar në hartë e para, e dyta, thret juristin, drejtorin e menaxhimit të tokave, e tjera me radhë, thret e dërgon edhe në kadastr, pra i bën gjitha këto verifikime në teren. Çfarë ka ndodhur? Jorgo Goro, i cili nuk besoj që e ka bërë nga padijenia, por duke ditur dhe ta jap argumentin përse, e ka marrë këtë pronë dhe pa bërë asnjë konfirmim, e ka anashkaluar Këshillin e Qarkut, e ka dërzuar dokumenta pranë institucioneve dhe kjo pronë është regjistruar. Po çfarë ka marrë pyrqëna pa jo, po ka një problem tjetër. Pse them unë që kjo nuk është bërë asesore? Sepse një vit përpara se sa të regjistrohej prona, Stavrim Hilli dhe Artan Gaçi kishin bërë një marrëveshje paraprake, që kishin rënë dakord për çmimin, një çmim qesharak dhe do ta them me forcë qesharak, 21 euro metri katror, në një zonë ku fillon minimalisht 150 euro çmimi i tregut. Për referencën nuk di ta them, por çmimi i tregut kam pyetur dhe vetë sepse kanë qenë në terren dhe e kanë parë nga afër. Çfarë ndodh? Kishte një kontratë paraprake mes tyre. Pra, të gjithë palët e dinin që kjo prona që do regjistrohej, pas disa kohësh do shkonte në favor të këtij biznesmeni, se tashmë zoti Gaçi është biznesmen. Çfarë ndodh gjëja tjetër? Në momentin që Stavrim Hilli rezulton që ka përdorur AMTP të falsifikuara, janë të konfirmuara të tjera me radhë, pra gjithë dokumentacioni është i falsifikuar, ndodhë që dhja tjetër shkon sot në ASHK, pra në Agjensi Shtetërore të Kadastrës, në ditën e 5, ku nuk ka shqiptar, besojt më kundërshtoj, që për të regjistruar një pronë duhen muaj të tërë, dhe një vit dhe dy vite tjera me radhë, pra ti bën ato aplikimin tek ASHK-ja e Tiranës, ndërkohë që e shqyrton ASHK-ja e Tropojës, ose ASHK-ja e Vlorës.
e ka dërguar në datën X dhe e ka marrë 5 ditë më vonë. Dhe në momentin që ka marrë të gjithë dokumentacionin e rregull dhe prona është regjistruar, ja ka shitur në ditën e 10 zotit Gaçi me një vlerë prej 12.6 milion lek ose 126 milion lek të vjetra, një pronë e cila në fakt atje kushton shumë fish më tepër. Pra të gjitha këto veprime konkludente, thot prokuroria, që nisin që nga një marrëveshje paraprake me përdorimin e një MTP-je, fjetja e prokurorisë së Florës 2 vite që askush nuk ka mbajtur përgjegjësi dhe askush nuk e vënë zjarr për të pyetur, por e çfarë u bë me këtë dosje? Se mjaftonte të bënte një konfirmim prokuroria. Është shkuar në protokollin e këshillit dhe rezulton që nuk ka kërkesë nga kryetari i bashkisë. Është shkuar në protokollin e bashkisë dhe nuk ka një protokoll të dalë, pra një shkresë të dalë nga protokolli. Kjo është pjesa e parë. Episodi i dytë ka të bëjë me këtë sipërfaqen tjetër, në pak a shumë në të njëjtën formë, edhe sipërfaqja tjetër është zhvendosur, pra në fakt prona ekziston, po ekziston në një vend krejt tjetër që nuk është e favorshme, sepse po të shkoni në nëse mund ta quaj vendin e ngjarjes, se po e them këtu në terma kronike. Jo, po them vendin e ngjarjes, se tani është e sekuestruar ajo nga ana e SPAK-ut. Po, është një pyetje pra, që kam pasur. Në kodër, diku 30 metër është investimi. Dhe gjithë pjesa e bregdetit është marrë po ashtu nga kunata e zonjës gjashka, shteta saj amerikane. Pra, këto janë gjërat të cilat janë para përgatitur për një kohë shumë të gjatë. Që që ndaju në shikoj dhe rasti dytë, prona është mbi vendosur, është ndruar destinacioni kësaj prone, pra ka qënë tok shtetë, është bërë tok bujtësore, më pas është bërë tok trual. Nëse marrë një për analogji, rastin incineratorit të Fierit. Pra, ishte toka shtet, ato e bën trual që ta shpronsoni me një çmim disa herë më të lartë. Paka shumë e njëjta situatë. Pra, pra nuk e shpronsuan, pra këtu thjesht me çfarë falsifikime kanë falsifikuar dhe ja kanë dërguar një biznesmeni në dorë, një ish deputeti, e cila ne e di mandatin e zonjës Gjashka, se tani ne duhet i themi sa gjëra. Ajo edhe unë do ta them këtë sonte, kur unë kam bërë emisionin disa muaj më parë, ajo çfarë mua më shqetësoi në fakt, nuk më shqetësoi shumë fakti që shqiptarët nuk janë të interesuar për çështje ekonomike. Edhe çështjet korruptive, po më shqetësoi fakti që në atë kohë edhe shumë media heshtën. Thjesht nuk reaguan për këtë çështje. Ndërkohë që sot që flasim ne, mandati i zonjës Gjaçka është peng në zyrën e kryeparlamentare zonjës Nikolla, e cila e mban atë dokument, atë vendim nëse mund ta quaj kështu, dhe nuk ja dërgon gjykatës kushtetuese. Nuk di rast tjetër në të paktën 3 dekada shtet demokratik që një mandat i një deputeti, cili do të qoftë ai, ka patur raste tjera të mos zbatohet vendimi gjykatës kushtetuese. Pra, mjafton ky fakt për të kuptuar që ky hetimi i mbetur vetëm tek Zoti Goro, sigurisht, farë në peshën e një kryetari bashkie të një vendi bregdetar. Himara ka pasurit pafundme, ka interesat të ndërthurura e tjera me radhë, këtë e tregon edhe debati i madh që po bëhet për çështjen Beleri, patjetër që është një personazh i rëndësishëm. Por nga ana tjetër, kur ne kemi Zotin Goro brenda dhe ky paska ngrënë dardha, paska qenë të më falin shqiptarët, paska qenë kaq budallaq që ka bërë gjithë këto falsifikime, për çfarë i ka bërë? Ozi ka bërë për shkak korrupsioni, ose ka patur një urdhër politik që kjo prona të shkojë aty ku ka shkuar, dhe që sot po hidhen miliona euro dhe investimi strategjik. Në fakt e dini çfarë është po të shkosh në terren? Janë ca bileta të bukura që nuk është ky koncepti investimi strategjik. AGTCC-ja ka marrë gjithë benefitet nga shteti me rrugë, me drita, me ujë, me çfarë të duash, në fakt për të ndërtuar, për zhvilluar zonën dhe për t'i dhënë punësim zonës, jo për të bërë aty një zonë rezidenciale dhe që shqiptarët mos kenë mundësi kurrë jetën e tyre të shkelin, nisur që nga unë e para. Pra mos shkosh në njërë në bregdet, e kanë zaptuar, kanë marrë dhe pronën aty poshtë, për shumë për që di, kur unë vajta në teren, konstatova që plazhi për para këtë vit, pra këtë verë që kaloj, jo këtë vit, këtë verë që kaloj, ishte bosh. Dhe më bëri përshtypje, nuk e dija që ishte, sepse unë po kërkoja vendin, kërkoja fshatin Gjileg dhe jo të gjithë. Pra, se edhe deti, bregu i detit dhe ajo është pjesë e pronës? Absolutisht, është marrë, jo nuk është pjesë e pronës, ajo është marrë me një koncesion që është dhënë kunatës së zonjës Gjaçka, shtetase amerikane. Po çfarë dua të them, njerëzit atje nuk e njihnin fshatin Gjileg. Njerëzit thoshin atje vilat e Gjaçkës dhe të Artangaçit, kaq njihin zona. Pra nuk të thoshte njëri tjetër që dhe kur pyet, ore si ka mundësi në këtë zonë kaq të preferuar? Është gjithë kjo qitë kjo vijë bregdetare lirë, se nuk e dini ju gazetarët, për shumë e thjeshtë, po ja, këto vila që po bëhen këtu lartë, gjithë këto ndërtimet, janë të ulta Gjaçkës, si se dini ju këtu, nërko plashi poshtë ishte i lirë, pra, ta bëra gjithë të panoramën për të thënë që kjo jetimi mbetur këtu, skema, është një gjysëm jetim, ose është për të mbyllur ca gojë edhe për të krijuar në basë dhe një konflikt politik, një problematik për bashkinë,
cilën unë kam gjendje ta zgjidhur. Pra ti beson që do shkoj më tej. Hetimi është mbyllur. Në fakt duhet të shkoj. Jo, hetimi është duke vjuar sepse zoti Beleri, zoti Gaçi dhe zoti Gjaçka i ka akuzuar ose kallzuar, sa akuzuar është fjalë madhe, i ka kallzuar edhe për pastrim parash, edhe për vepra penale të tjera, kështu që hetimi është duke vjuar pjesën e tij të dytë, nëse mund ta them kështu. Por nuk ishte shumë e vështirë për ta provuar, mjafton veprimet konkludente, një pronë e porositur një vit përpara se sa të regjistrohej. Pra, është blerë një pronë ku në thelb nuk ekzistonte ose ishte porositur. Dy pyetje shumë shkurtë, do kalojmë më pas te zoti Gjata. Çfarë do tani me këtë tokë? Procedurale i kam, çfarë do tani me tokën? Nga pikpamja e procedurës, pra është në sekuestro, është pezulluar. Atëherë parcela e parë në pronësi të Stavri Mihili, që është marrë përmes dokumentave të falsifikuara. Pra, është njëra sipërfaqe, është e sekuestruar prej disa muajsh. Në atë kohë un kam mësuar të gjithë historikun që në fakt nuk ndryshon as pak edhe nga vendimi ndaj zotit Goro. Sipërfaqja e dytë prej 5080 metra katror është akoma e lirë dhe nuk ka ende që flasim sot. Ne nesër do ta marrim vesh më gjatë historinë nëse do të ketë një vendim sekuestrues, sepse nesër zoti Goro dhe dy personat e tjerë do jenë përpara gjykatës për të komunikuar masa e sigurisë, por pjesa e dytë, pra gjysma nëse mund ta them, është e lirë dhe nuk ka asnjë pengesë deri në këto momente. Nuk mund të them nesër dhe në vijim çfarë mund të ndodhë. E fundit, Arta Gaçi, siç edhe tregove, siç tregon hetimi, ka bërë një tokë me dokumenta të parregullta, apo ka paguar shumën e që ka takosur me shitsin. Ka një ndryshim pozita e tij juridike, kemi dijeni nëse ka diçka për Arta Gaçi në këtë kontekst paktën deri tani? Atëherë zoti Gaçi është pyetur në cilësinë e personit që ka dijeni për rrethanat e hetimit nga ana e prokurorisë posaçme, deri tani nuk ka cilësi sa i përket çështjes hetimore, pra nuk është regjistruar emri i tij si person nën hetim, por ama ka një problematik tjetër. Ligji është shumë i qartë për investime strategjike. Nëse rezulton gjatë zhvillimit të këtij investimi strategjik, që prona mund të jetë marrë përmes dokumentave të falsifikuara, përmes mashtrimit, përmes akteve korruptive të tjera me radhë, automatikisht komisioni, komiteti, qeveria, quajeni si të doni se kanë emërtime të çuditshme, do duhet automatikisht ta heqin statusin e investitorit strategjik. Dhe kjo nuk ka ndodhur deri në këto momente. Dhe kjo më bën të dyshoj që kjo është një histori, pra largimi, arrestimi i zotit Goro është thjesht prerja e një, nëse mund ta them kështu, të një segmenti për ta stopuar këtu hetimin. Duhet prokuroria të shkojë më andej për të parë pse jo, edhe me çfarë parash po ndërtohet, për të parë edhe rolin e kunatës së zonjës Gjaçka, si erdhi një shtetasë amerikane e cila ka marrë për dekada të tëra një pjesë të madhe të bregdetit të zonës më të lakmuar në Shqipëri, për të parë edhe sa miliona janë hedhur dhe sa të tjera mund të hidhen, pra janë të gjitha pikat të cilat do duhet sqarohen nga ana e prokurorëve. Zoti Gjata, si e pat një koment parë, si e pat arrestimin e Jorgo Gorës në marë? Politik. Pse? Politik edhe hipokrit për të mbulu Edi Ramën, deputetin Gjaçka, nuk e di, është prap ministra jo? Është diku blu. Jo, nuk është ministra. Nuk është deputetin Gjaçka edhe bashkëshortin e saj, investitorin strategjik, këtë familje tepër strategjiko-politike. Edhe tipike, siç bën Enver Hoxha, që po shkaton te shokët e vet sa herë ekonomia ose ndonjë ngjarje të cilat ai sistem gjendet i përballonte, atë ndjer të armiq. Kështu po bën edhe Edi Rama, meqense korrupsioni dhe korrupsioni i pabarazia, shkelet ligjore, gjithçka po shkon keq më keq në këtë vend. Aq sa edhe në ki kemi edhe një shpull surratit tepër të rënd për kryeministin e vendit kur Bashkimi Evropian çeli negociatat me Bosnjën e Hercegovinën dhe Shqipërinë, asgjë përmendi as si fjalë as se ekzistonte në atë moment Shqipëria për BE-n, kur dy javë përpara kishte bërë elemet samitësh në Tiranë, dy ditë dy samitë rresht. Tërkohë që as e përmendi. Tani, që të mos gjatë, mos shpërndam dhe mos kalim tema tjera. Është politik dhe hipokrit. E para, do thoja është tipike si që është për Arben Ametaj, tipike si që është për ta persona që Edi Rama i ka hequr nga qeverisja. Jorgo Gora është një kryetar bashkie po në detyrë për shkak sepse ndodheja që ndodhej me Beleri, nuk lejohet të betohet Beleri dhe rria i. Dhe koha provon gjithçka. Tani po dalin se përse po bëhen. Dakor, po te të tit, presupozohet. Jo, jo, pyetje, te të tit është apo jo? Po, si? Te të tit është. Po, si kush paguan? Janë qytetarë që po i paguajnë 30 miliona. Opozita ka kaq kohë që i thotë gjithë ato që rreshtoi gazetaria Lala, të gjithë janë thënë se nuk është ajo ka bërë emision, nuk është era parë që po thonte. Hy, kanë muje kohës, ku ka gazetare për në emisione që s'janë thënë së tërthënë këto në lidhje me familjen strategjiko-politike. Gaçi që për çfarë po ndodh? Jo vetëm për atë, për kushtet e sa të tjera. Jo, dakor, po pyetja. Pra, gjajnë shumë.
Tani, që të vazhdoj. Ok. Gazetarja Lala tha diçka, nuk ka mundësi tha ta ketë bërë, tha këtë tha nga pavësia, sepse çka kishte bërë ai? Ka te kalu qarku, nuk po i bëj shkurt se s'duhet përsëri, se s'ia vlen, i kemi thënë sa thonë, po ai ka kapërcy procedurat. Të kapërcesh me DNI procedurat nuk është thjesht përdorim detyre, shpërdorimi detyrës ndonë nga pavësia ose për një qëllim caktuar. Është si ta shpjegoj falsifikimin. Nuk bën dikush i falsifikon kot, por e bën një falsifikim për të arritur diçka. Çfarë bëj falsifikimin? Kot me një çmi. Okej. Okay. Për çfarë po e shpërdoroi detyrën? Si u mbush mendja i pëlqeu gaçi aty dhe tha, "Po ta jap këtë tokë, po ti kaloj tërë procedura." Jo, më jo. Aty ka jo, nuk e ndaj, tu do ta shoh, nuk e ndaj korrupsion nga urdhë politike. Janë të dyja. Sepse nuk e bën dot pa urdhë politike, do ta argumentoj brenda 2 minutave pse? Dhe dyta me korrupsion. Star nuk ka krye plak sot që të zbaton, jo kryetar bashkie, antar këshin bashkiak, qarku, prefekt, kryeministër, ministër, deputet. S'ka krye plak që të zbaton një urdhë politik, po s'mori pare. Se e di këtë punë, pagu ju nesër. Kjo që është me urdhë politik dhe me korrupsion ajo. Tashi, kjo është edhe hipokrizia spakut këtu, që e di që jemi shumë dakord në lidhje me këtë, që të gjithë ta po e qënë me shpërdorim dhe tyre. Më ka që nana me lagojë, nëse po laj duart si Pilati, futi i shpërdorim dhe tyre, mbyllë e histori, shpëtojnë Rama, shpëtojnë bashkëpunëtorët e Ramës. Tani do të vi këtu se pse ka urdhë politik. Po, edhe hipokrizia dhe spakut si do ma shpëdosh më mirë. Lala tha që për 5 ditë ta ka marë pronën. Është e vërteta, ne e dim, jo tani, ka vite kjo punë, me mujtë të del shpirti me marë i certifikatë pronësie. Ti më kërku një apartamenti, më apartament normal që s'ke pas asnjë problem, online dhe duhet 1000 telefona me mujtë me nxjerë online me marë atë certifikatë ose dokumentin për pronësinë apartamentit, jo më me që quhet ajo e Albania. Akshe që janë ato. Po të vim të kjo. Tu kanë dalë 15 vendime qeverie brënda 12 orve. 17. 17 orve, në falë. Brënda 17 vendime brënda 12 orve. Kanë dalë 17 vendime qeverie e sfondirgem, se që di qeverin ti. Sfondirgem ajo një vërtetim pronësie për një tokë që i kushton miliona euro. Një. Por ku qëndron urdhri politik? Ky strategjiku përpara se të marrë lejet e gjitha do ta paraqis përveç se në bashki, në kryetën e bashkisë, si është quhet ajo tani, edhe në Këshillin Kombëtar të Tokës ku është kryeministri kryetar dhe pa atë miratimin pa kaluar ajo që ka miratuar bashkia, Këshilli Bashkiak Qarku, pa kaluar edhe në qeveri, pa kaluar në Këshillin, nuk e merr dot, nuk fillon dot punën ai. Prandaj është strategjik ajo. Qartë. Nuk është të po kërkoj një leje ndërtimi për një pallat në Tiranë. Tani, ky kryeministër ka gjithë ato audite, duke filluar. Ka prefektin, ka kryetarin e qarkut, ka auditin kryeministri, ka auditin KKT. Çka ka bërë ky? A ka kontrolluar si e ke marrë këtë leje? E dini se ka një vendim të unifikues të gjykatës lartë, i barazohet me ligjin, dhe kryeministri është detyruar ta zbatojë në çdo hap, sepse kur e zbatoi edhe unë si qytetar, pse mos e zbatoi edhe kryeministri? Edhe gaçi e gjithë tjerët. Ka një vendim gjykatës kushtetuese që barazohet me ligjin. Ka një vendim gjykatë, jo një, ka shumë gjykatë të sasurur, po për të marrë një, që i barazohet i të belirë të dëruar të zatohet, që thot, në qështet e pronave do ulesh, do shofish originën. Pra nuk është problemi që unë po marrë një certifikat pronësie, në i Albania, ku me e në to, dhe thëmë unë jam pronari, dhe unë ma shqitë mërë kjo ti që ke pronari, që e ka dhonë certifikat a jo, unë kam të dyrimi në po, si e ke një vojti kjo, se hajtë më thotë mua se. E mora si shënë, e të mësot mua gjatë, a si në që e bërë ati këtë punë, ku i gjithë ati 5.000 metra katorë një marë, mu? Nga u bërë ati, unë ja kam blerë ati si që e i personi. Mahilit. Ati, pa i si është bërë, nga e ka marë, nga komisioni ndarë e stokës, pa e marë, pa e athem unë, në vitit 91, ligji për 7501. Po ku ka pas ndarë e stokës bregdetë? Jo, ka patur, por në një zonë tjetër. Në rasti konkret, ka një AUTP, por është një zonë tjetër, jo kjo që është objektetimi. 300 metra, deri në 300 metra, që konsiderohet zonë bregdetare, quhet pasuri kombëtare, nuk hynte në ligjin në pronësinë e kooperativave. Nuk ndahet. Plus pastaj që kemi një që kanë bërë shumë nga këto zhvendose dhe ti me një audit sot ke mjetë sepse gjitha janë online, janë të fotografuar, e gjithë Shqipëria është të fotografuar. Te ligji për legalizime, te ligji për tokën, për gjithçka. Okej. Dhe thot, ky e ka pas tokën kodre e ka zhvendosur. Kto kryeministri e ka detyrim ligjor ti verifikoj. Pse si ka verifikuar ky ore, si e ka marrë ky këtë pronësi që ti japim në leje? Si ja ka dhënë lejen ky kryetari i bashkisë? Pse ka kapërcyer procedurat? Gjitha këto e bëjnë kryeministin jo thjesht për shërbimin detyrë, bashkëpunëtor në krim,
E kuptoj. Spaku i di këto se janë shumë të thjeshta. Ja, një minutë, këtu do vim, do bëj një pyetje që më shpjegosh. Po, ta bëjmë pak pyetje tani, si do bësh monolog. Në shërbim të... Dëgjova 18 minuta, pavarësisht shpjegimit të shumë. Po, dëgjova 30 këtu në këtë diskutimin tënd rri. Pra, ju thoni, to ka shmarë me urdhën politik, Rama bashkëpunëtor se i ka ditur të gjitha, nuk i ka bërë as nga padia, as nga paaftësia. Ajo që duat kuptoj është pse fusni edhe SPAK këtu. Ju thoni, është hipokrizia e SPAK-ut, edhe SPAK-u i... Si mendon... Po SPAK-u i ka goditur ndërkohë, apo ja? Sekond, po ja, pra ja, hipokrizia. Të desha të the. Po ja, pra të pyeta. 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 Tani, pse SPAK-u, gjitha këto kanë kaq kohë që thuen, janë bërë emisionet, unë nuk e harroj një, ka dhe një, ja intervjist për një deklarat këj kryetari SPAK-u, si që të... Dumani. Dumani. Në Shkodër, ku dimë se që ishte i takim me studentët, të që edhe SPAK-u thonë, kemi, nuk kemi mundësi se kemi nga rkesë tjarë zakonë, që të që i ka kohë dhe t'jap leksione, por jo, djallë punë se kemi për tjetër historiat të lëri leksione, po, ne se histori tjetër. Është ku tha që unë marrim të dhëna dhe nga mediat. Po mi më ja ku e ka bërë një emision, sa muaj ka që e ke bërë atë? E di unë e kam patë emision, ka një 6 duket. Dëgjo, unë atëherë, nëjë se s'garën ti. Gjata. Mora, jo me jo se s'te mora më aty. Atë, a e ka marë, pëse se ka marë atë emision, ta shofi, ta verifikoj, ta zamë e para 6 muajve. Po se ka parë atë emision? Nuk e ka parë, e ka trajtuar Birri për herë të parë, çështjen e investimit të zonës gjatë. Po, pritoj një sekondë, Eni, ka marë unë të punën e s'parë. Disa, mund ta bëjmë vizit e patë. Po, patë jetë vetëm sa ta mbaroj këtë argument, pastaj SPAK-u të gjitha këto që kanë dalë deri tani, që themi ne i di kryeministri, qeveria, Çarku, i din të gjithë, i di edhe SPAK-u, se që janë ligjore, ignoranca non est argumentum, nuk mund thush, nuk e dija ligjin. Gjitha këto i di SPAK-u. O, zotri, thirë njërë këtë kryeministër, thirë sekretarin e përgjithshëm auditin, ti që e ke fut në rendite në Këshillin Kombëtar Tokës, projektin ati gacit për ashtu strategjik që ashtë ajo, pse nuk e keni verifiku këtë gjëra? Okay. Ti e di që duhet verifiku origjina, pse nuk i thret këto? Okay. Sepse, si të inceratore, si të sterilizimi, si të kjo, që quet, që kemi të ashtë të tokat një marë, të të gjitha qështjeve, ku dalin e emrat e dy personave, Erjon Velia dhe Edi Rama, SPAK-u aty mbaron. SPAK-u ka që ka të lejen politike. Vazhdon, thot Lala, po vazhdon në timi, thot Lala, po vazhdon. Eni, te kam thë një gjë kur do para 5 muajve. Edhe Lala tha se jam e knaqur, po ama vazhdon. Po lëre, po se mund tani, po se mendimin ti, s'është thënë bim dakord gjithçka. Tani, para 5 muajve në nëndor më duket, edhe 5 muaj kemi qenë këtu në studion tuaj kur kemi diskutuar për inceratorët dhe të kam thënë. Gjithta drejtorë, ish zëvëns kryeministri, ministri këta, kanë vjedhur 100 sa milion euro të inceratorëve, dhe kryeministri dhe kryetari bashkisë nuk di kanë gjë, po si dreqin, ku kanë shëtit të këshu, dhe me kanë thënë analistit këtu në zyrë që prit se po hajton SPAK-u të ta shofim, dhe i kanë thënë, mas 6 muajve të akomi, pram këtë sutje po ka guzu SPAK-u të i përmend emrin të dy personave, Erjon Velis dhe Edi Ramës. Po guzoj, SPAK-u të përmendi, 5 muaj janë bo, halasi kemi dëgju emrin këmë. Okay. Dalin për di gjëra. Dakor, do kërkoj atë ishi më racional, tani se ka vaj 30 minuta. Politika... Po mentore po ikim, nuk e shë të rrë. Politika është edhe të kjo pikë. Ishte edhe çështja Beleri që po mundohet të vërë një lloj ekuilibri Rama, po arrestoi Jorgon si e ka ky? Jorgo Goron, po arrestoi, po vë një balans me Belerin, po do të diskutojmë Belerin. Ne flasim si argument më vet, më pas. Okej. Okay. Prokurore, si e pe? Do ndaloj në dy momente, në momentin e parë si është të transmituar publikisht dhe në momentin e dytë ato çfarë u transmetuan. U diskutuan, duhet të thirrë kryeministri, është një hetim i cili duhet të mbyllur me kaq. Për sa i përket pjesës së parë, çështja siç e tha dhe Klodi ka nisur në Vlorë, më pas është shpallur mos kompetenca, shpresojmë që të jetë bërë për arsyet e duhura. Në fakt është hera e parë që prokuria e posaçme për të mirë apo për të keq do mbetet për të parë në vijim. Ka mbajtur këtë qëndrim sepse në raste të tjera në raport me pronat nuk është se ka mbajtur të njëjtin qëndrim, pasi ka patur çështje konkrete të kaluara për kompetencë edhe nga Prokuria e Tiranës dhe Prokuria e Posaçme ka shpallur mos kompetencën. Sidoqoftë, nuk është ky thelbi i gjës. Sot ka një fakt penal të prezantuar për dy vepra penale që është falsifikimi i dokumentave dhe shpërdorimi i detyrës dhe janë 5 persona me masë sigurimi 3 arrest në shtëpi dhe 2 arrest në burg. Çfarë do të thonë që gjykata pas një kërkese të bërë nga prokuroria ka gjetur një dyshim të arsyeshëm të bazuar në prova. Dhe ajo që fakt, ajo çfarë është konkrete
për dyshimin arsyeshëm të bazuar në prova, konsiston në ekzistencën e falsifikimit 1 dhe shpërdorimit të detyrës 2. Shpërdorimi i detyrës për Jorgo Goron lidhet me mos veprimet e tij ose veprime aktive që nuk ka verifikuar siç duhet gjithë dokumentacionin në instancë procese, siç e shpjegoi Lala, ndërsa falsifikimi lidhet me faktin që është një personazh që quhet Stavri Mhilli, i cili ka pretenduar që ka një akt marrjes së tokës në pronësi origjinale dhe më pas nuk e ka dorëzuar se ka dorëzuar duhet parë me detaje deklarime që gatën në vijim, se unë i referohem asaj çfarë kam lexuar në media dhe që është gjetur pra është konstatuar që ka falsifikim. Në gjithë narrativën e pasqyruar nga prokuria e posaçme si fakt të ndodhur, nuk rezulton që të jetë bërë ndonjë fshehje e detajeve të ngjarjes. Por deri në këto momente janë arritur të zbulohen ose të vërtetohen në një dyshim të arsyeshëm këto vepra penale. Kur flas për detajet e çështjes, pra un kam lexuar dhe njoftimin e bërë nga prokuria e posaçme dhe nuk është bërë ndonjë as heshtje dhe as ndonjë mbulim që ka ndodhur një kontratë paraprake ose kontrat premtimi për shitje, ka ndodhur një kontrat. Pra, janë ndjekur hapat për të treguar gjithë faktin e ndodhur. Dhe pra, shkosa që është jashtë në hetim, asnjë nuk mund të thotë se çfarë drejtimi do marrë kjo. Ndërsa e parë në kundërshtrimin tjetër, individi për të cilin, ose individi që ka kryer falsifikimin, është Stavri Mhilli, dhe indimuar nga këto personat e tjerë për shkak të detyrës që ata kanë ushtruar. Dhe po ta marrim në anën e aspektit të balancës, një personazh i tretë, qoftë ky me emrin Artan Gaxhi ose jo, është një personazh që ka kryer marrëdhënie juridiko-civile me një individ që ka dashur të shesë pronën e tij. Nëse a ka patur dieni Jorgo Goro për që ka ekzistuar një kontratë premtimi ose një kontratë paraprake shitje. A ka patur komunikime, a ka patur ndërhyrje për ta bërë këtë gjën dhe për të përfituar, sepse ne shprehemi lirshëm kur themi përfituesi fundor, po edhe juridikisht, edhe civilisht, edhe penalisht, çdo individ që ka një marrëdhënie juridike civile me mirëbesim, që mund të jetë ose mund mos jetë rasti konkret, ka ato mënyrën e vetë se si është sjell në këtë raport. Kështu që pra ka prova po thoni ju për implikimin ose jo të Artan Gaxhi të falsifikimit. Pra shko sa në narrativën e përdorur si për të prezantuar si fakt penal nga prokuroria, këto detaje nuk janë fshehur, përkundrazi janë bërë të qarta. Jo, zemra, unë të paktën si gazetare nuk besoj që ka pasur prokuroria ndonjë qëllim, pa dashur të marrë rolin e mbrojtësit të prokurorisë. Nuk besoj që prokuroria ka patur një qëllim të caktuar për të fshehur detaje që lidhen me jo, ajo çfarë lirisht nëse mendoni se duhet. Ajo çfarë unë insistoj është kjo që është e vërtetë që nuk në asnjë moment nuk përdora fjalën fshehje. Problemi është që SPAK duhet na tregojë në gjithë të veprimet konkludente që janë bërë, kontrata e premtimit, pagesa, çmimi disa herë me ulës, sa çmimi referencës apo çmimi tregut, marrja, edhe pse në pamet parë nuk ka asnjë shkelje ligjore që del brenda 5 ditësh, certifikata e pronësisë nga kadastra e tjera me radhë, por që po të marrim rastet e tjera, është një rast i jashtëzakonshëm sepse ti duhet presësh në radhë edhe një vit për ta marrë atë certifikatën e pronësisë apo edhe 6 muaj. Pra gjitha këto veprime do duhet na sqaroj SPAK-u. Së pari është telefoni i zotit Goro, është telefoni i zotit Gaxhi, janë telefonat e personave të përfshirë, janë komunikimet mes tyre, janë korrespondencat. Kështu që unë dashoj shikoj këtë gjë të paplot. Mund të ndodhë që zoti Gaxhi të jetë tërësisht i palidhur me këtë histori. Unë s'dua ta parigjykoj fare. Ama SPAK-u ka detyrimin ligjor, më thot mua si qytetare dhe gjithëve ne, se në fund fare prona nuk është asë Artan Gaxhi dashur të sqarim. Po, dhe për shumë mirë. Dhe përdora shprehjen që nuk janë fshehur detaje, por dhe nuk e pretendon njëri të japi drejtim atyre detajeve që dalin. As janë fshehur dhe as mund të hidhen këtu në tavolinë ndërkohë që çështja nuk ka përfunduar. Megjithatë, nëse do të shikojmë situatën në tërësi, teorikisht kemi të bëjmë me dy çështje. Njëra është çështja e falsifikimit pronash. Po, dhe shpërdorim detyre për kryetarin që s'ka bërë veprimet e tua. Bashkia me administratën e vet, hipoteka, katastra, që përfiton. Njerëz që pretendojnë 7 familje të njëjtën pronë, njëri që s'ka lidhje fare me fshatin dhe i del prona, histori të mbushura plot në Shqipëri dhe veçanërisht në zonat bregdetare. Me të tilla histori, gjykata e korruptuar në Vlorë ka shndruar në pronar të karburunit njerëz që kanë ardhur për herë të parë në Vlorë në vitin 2000. Megjithatë, kjo është një çështje tipike pronash. Dhe nëse, siç konfirmohet deri tani,
Ato dokumenta janë falsifikuar, ata njerëz janë aty ku duhet të jenë. Ajo që ngrejt qik pikpytjen është që përse nuk janë hetuar në mënyrë masive edhe pretendimet të tjera për pronës, e nëse do futet të totë historia pronave në qarkun e Vlorës, do duhet një spak më vete, që të prunoj një jetë të tërë dhe nuk janë edhe një kohë e gjatë në dispozicionë. Edhe një jetë të tërë, pra thash. Pra kjo është njëra çështje. Çështja tjetër është investitori strategjik. Një biznesmen me lidhje të fuqishme me qeverinë, ish deputet, bashkëshorja e cilit ministre, aplikon dhe merr status investitor strategjik në një tokë të cilën e bleu. Nuk e dinte fare nëse ishte me dokumenta të falsifikuara, thjesht ja bleu pronari. Është ndaluar nga ligji. Ta mbarojmë këtë siç e mbarove ti? Patjetër. Se do bindesh që kam shumë të drejtë sa ti. Jo, jo, jam dakord me ty, po është ndaluar nga ligji. Që se konfliktit interesit. Ti pra di, po un po përpiqem të bëj. Që të sillet investitor, po përpiqem të bëj avokatin djalit për të thënë çështë. Pra, ky investitori strategjik shkon dhe investon. Pastaj bën një manovër tipike shqiptare, hap një kompani në emër të kunatës së gruas. Ja vë emrin amerikan, kjo gruaja merr në menaxhim hotelin, ky e ndërtoi, pastaj i japin edhe gjithë plazhin përpara gjithë historirat shqiptare dhe në fund del që filloi dhe mbaroi brenda familjes. Kjo është një tjetër histori. Po që janë dy. A duhej apo nuk duhej të jepesh statusi investitor strategjik familjes së një politikane dhe zyrtarje të lartë në momentin kur është marrë leja. Përse është bërë manovra që të sajohet një kompani e huaj që gjoja merr në menaxhim për të marrë edhe hapësirën e plazhit në përdorim, se plazhi është tjetër gjë, trulli ku ngrihet hoteli është tjetër gjë. Edhe kjo çështje po hetohet. Tani pyetja është, a lidhen këto të dyja? Dhe për të kuptuar, nëse lidhen këto të dyja, duhet të dhëm përgjigje pyetjes. Përse e falsifikoi bashkia Himar aktin e pronësisë? E bëri përsyre korruptive, pra, siç ndodhi rëndon, shkuan atje të zotët që do merrin tokën, i dhanë këtyre zyrtarëve me radhë nga X para, siç marrin këto që bëjnë falsifikimet, dhe u kry kjo punë. Apo kishte një paramendim kjo gjë, po kryhej me qëllimin që ky zotëria me influencë të madhe politike të merrte pikërisht këtë tokën këtu dhe këtu fillon ajo historia e kontratës paraprake dhe kjo nuk është një gjë e re në Shqipëri, ka patur qytetarë të cilët në fund të odises për të rimarr pronat, kur i ka ardhur në majtë hundës e gjithë historia e jetës tyre, i janë dorëzuar sekserve të cilët mund të jenë ose njerëz me pushtet ose të botës krim dhe thonë do ta marrësh tokën ti apo pronën. Unë hy garant, unë jam lobisti, e di unë se si ti e merë, po të mjapësh mua 30%, po të mashesh mua me këtë çmimin që do bijem dakord para prakisht. Pra, ky lloj sekserizmi është i njohur këtu. Në këtë rast nuk dim, dhe jemi në kushtet e zonës së konspiracionit për gjëra konkrete. Me që jemi të komentet politike dhe konspiracioni apo sekserologja? Nëse konfirmohet kjo, të dyja pjesët lidhen pastaj. Jo, pyetja është kjo, dakord të gjitha këto, por ama pse do ishte interesuar? Nuk ka ku të bëj plazh dhe duhet të bëj të gjithë të për të mbrojtur pronën në Artangacin dhe Otagacin? Për çfarë? Për të marrë kosto politike, mbi këtë gjë. Po sepse ju thoni, edhe gjata thotë, është Rama këtu. Atëherë, pra ndrim politik, leja nuk kalon në kërkesë. Bravo. Një minutë. Këtë dua të kuptoj. Pra kur themi Rama, themi dakord, pushteti, ministra, ja se kanë pyetjen për situata, për të zhduar skenarin konspirativ. Historia e investitorëve strategjik besoj që përveç atij që e merr apo që e përfiton, të gjithë të tjerët janë të bindur që është një histori abuzimi. Abuzimi me pronat shtetërore, sepse në qoftë se dikush do të ndërtoj një shtëpi, do paguaj një kosto të jashtëzakonshme të gjitha taksat për elektrikun, për rrugun, për dritat, edhe pse ato nuk i merr. Nuk i ka, por do i paguaj, ndërsa ky që investon, ky i merr dhurat nga qeveria këto, përfshihet tokën, gjithçka. Okej. Dhe historitë kanë dëshmuar që jo çdo kush e ka marrë këtë status. Kanë marrë njerëz me lidhje të forte me pushtetin, e kanë marrë njerëz të fortë. Kjo si që ndodhja i në Velipoj, historia ati të krimit organizuar që këni folër të studia. Vim të pytja, Rama ka nevoj për një shezlong të prona Agacit? Jo, Rama së nuk i duhet një shezlong të kë prona Agacit, por njerëzit që janë në pushtet, gjithë se cili për të shërbyer në të mënyrën e vetë, kanë kërkuar dhe kanë marrë
benefitet e tyre. Dhe nuk është ky as rasti para, as rasti fundit, po zbresësh më poshtë gjendë të tjera emra, të ngjitesh më lart gjendë të tjera emra, dhe kjo ka qenë një proces. Dhe unë nuk e besoj këtë historinë që edhe këtë historinë që thot zoti Gjata që tani Rama po arreston Gorën që të mbuloj të vërtetën. Unë mendoj që nëse prokuroria zgjendë përballë ca letrave, të cileve nuk ka kujçon, nuk ka si kundërshton dot, nuk bën atë që bëri dot prokuroria e Vlorës, që mbylli syt edhe tha. Politik thot Gjata, Gjata thot arrestim politik, thot tjetër gjë. Unë nuk besoj që është arrestim politik. Ja për ta bëjë un debat. Nëse një njeri ka falsifikuar prona, apo ka heshtë përballë falsifikimit pronave, ka shkelur ligjin, do këtu s'ka politik. Unë në këtë desha, e para se ti i dhash argumentat më kur para, por nuk më hodhi njëri poshtë. Ku thash? Për çfarë ka bërë ai, për fshirtërim, me falsifikimin, për paafsi, për çfarë ka kaluar shpër ato? Ku është prefekti i auditit, Këshilli i Qarkut, kryeministri ka kaluar projektin në KKT atje? Çka kanë bërë? E ka detyrim ligjor të kontrollojë origjinat e pronës, si e ka marrë lehen, çka ka si qyshe tek? Se si ka parë kryeministri këto? E po, Nikjo, e dyta, më të bëj debat pak. E dyta Kikia. Që të nisa, më the që se nuk desha të relativizimin për një shezlong. Ajo që duhet të ngop njerëzit aty, aty gjithë ata që i shërbejnë, e dyta është janë miliona euro, verë për verë, vit për vit, prodhon ajo tokë, është floria ajo tokë, nuk përdojnë. Pra i prodhon për Gacin, po si përdojnë për Ramën, ju pëse thoni Rama, tu duaj që dalim, se ju thoni arrestim politike ka arrestuar Rama. I minut, për që e është dhe në Gacit ajo strategjik, pa që u shiniku në priftit, pa që u atë trasën, kujto, ka shërbu. Në mënyrë absolute, unë nuk jam dakord me tani, e jam unë dakord me ti. Jo, s'jam dakord, nuk është s'jam dakord me ti po thoni, por Gaçi është si përmarrës. Mirë, mirë, ishte deputetën po si përmarrës e përmarrës. Dhe vazhdo të jetë si përmarrës. E kishte gruan ministre kur mori strategjikun, por unë desha të them një gjë, se e ngritët atë që në fund të fundit është diçka lokale, me sa kuptova unë ishte ideja juaj. Për çështje një minut, pse spaku nuk shkon më tej? Një minut. Din për çështjen me Gonigal, po deshë se përzin fare me Gonigalin. Një të ndërpre kontrata kompanisë austro-amerikane e naftës në Patos në 2017 dhe ju dha një kompanie tjetërën me aksioner deri paskën me urdhët me Gonigalin. 27 milion euro na ka fitu ne, do i paguim unë tinë atje. Çfarë bën spaku? Tre kalzime ka spaku, të detajuara me VKM, me data, me të dhëna, me numra, me vendime, arbitrajin, me para, me gjitha i kanë të apodinë. Dekord. Direktor Gjiknuri dhe Rama aty. Dekord se këshu, Lisa Sparon, po të fillojmë ka këto, tani që ndrojmë të gjërat konkrete. Harroje që bërë një gjë në këtë vënd kikia. Po të në një li, në një harroje që bërë një gjë në këtë vënd kikia. Ok, të gjithë pa Klodin, Barkën, Lutem, Barka, Erta, në njërë të ju. Në shkutin, ishtu ndale vetëm të roli kryeministrit. Sigurisht që jam, si gazetare kronikës, edhe duke qënë se ndale vetëm të provat dhe të faktet, nuk e marë guximin kursesit akuzoj t'i këpër korupcion, në rasin konkret edhe kryeministrin. Po ku e shikoj unë përgjësin e kryeministrit në këtë histori? Artan Gaci nuk mund ta merë të dot statusin në këndvështrim të investitorit strategjik. Për faktin se kryeministin këtu e shikoi fajtor. Do të thonë, opozita e mirë apo e keqe qoftë ka vajtur dhe ka kërkuar mandatin e zonjës Gjashka në gjykatë kushtetuese. Ndërkohë që majoranca aktuale e mban peng mandatin e zonjës Gjashka. Ka një vit e gjysëm. Pse? Në mos gabojmë, po më lërë ta mbaroj zoti Gjashka. Jo, jam dakord. Vetëm për ta sqaruar, meqense edhe jeni bën pyetje. Po, dhe pikërisht për këtë këtu e shikoi rolin. Kryeministri në krim gjykatë kushtetuese. Unë prandaj e shikoi rolin e kryeministit këtu e shikoi kryeministit e implikuar. Po mos e përjashtoj gjykatën kushtetuese nga kjo. Po të lutem s'po përjashtoj më lërë ta mbaroj argumentin dhe flasim pastaj sa doni. Po doni edhe gjykatës kushtetuese kapim me shkopo kllai e ju japim dru, po të flasim këtu që si shikoi. Jo, ta shpjegoni pse është gjykata kushtetuese. Atëherë, eni, unë nuk dua ta besoj që kryeministri i vendit tim edhe i vendit ton mund të shkojë dhe ti thot një zyrtari aty të kadastrës që dëgjoj se do vija i shoku im Artan Gaci që është burri një ministres time dhe ju falsifikojni këtë pronë. Nuk e mendoj këtë gjë. Sigurisht që njerëzit në politik me pronat nga jugun veri është bërë një masakre të mëshme, secili ka marrë llokmën e vet, pjesën e vet të Tiranës. Dhe në këtë aspekt nuk e shikoj të lidhur direkt kryeministrin. Ku fillon sipas me e implikimi kryeministit në këtë histori? Kujt ia dha statusin e investimit strategjik? Bëri birni një investigim ku publikon të për herë të parë të dhëna për problematika që kishte kompania në fjalë, pra zoti Gaci i cili ishte kamufluar dhe zonja Gjashka pas kunatës amerikane. Ndërkohë statusi as nuk u prek, pra nuk mundej një familje politike, thënë të biznes o politike, të merte një status, një. E dyta, dakord nuk u reagua herën e parë, u kërkua mandatin në gjykatë kushtetuese. Është një vit që
ajo mbahet poshtë tavolinës, e mbajmë ne këtë mandatin, pra gjykata kushtetuese mund të jetë siç thot zoti Gjata, mund të jetë bashkëfajtor në krim. Po unë ende nuk e di çfarë qëndrimi do të bëj. Ju jep argumentin. Okej, po më lër ta mbaroj unë se sa Theo, ju do thoni Theo ku procedurën. Ata i kthyen dhe detyruan majorancën të marrë një vendim. Nuk mund ta paregjykoj akoma a priori gjykatën kushtetuese. A fati brenda sa kohë duhet ta merrte vendimin? Po s'ka nevojë fare në momentin që ka vendim. Jo, prit. A kishte mundësi gjykata kushtetuese ta shqyrtonte vet? Po, i kjo. Po pra, mund të jetë këtu. Një minutë. U po t'ja të rrugë. Po pa, të ja një argument, një zonja, zonja, ne kemi një tutje të dimensioni. Po gjykata kushtetuese ishte detyrimi. Po flasim për rolin e kryeministit të parlamentit brenda kaç kohë do ta shqyrtojë. Po, dhe un eni në do zoti Gjata që ti je i kënaqur kam dhe un pikë pyetje për gjykatën kushtetuese. Mund ta merrte ta bënte kryesisht siç mund bënte për shkakun gjykatë e lartë për vulën e Partisë Demokratike. S'kishte fare nevojë ta kthente, bënte ping pong ta çonte prapë në apel. Pasime pastaj. Apo janë të padevojshme që ne zonja Ivera e dim shumë mirë që sa herë nuk doni gjyqtarët apo prokurorët apo një çështje, janë vullnete politike pastaj që dalin për të qenë. Ose ka dakord me ka ligji brenda ka kohë se nuk ka fituar akoma bardhë. Ju lutem për një çështje do të gjej bardhë pa lidhje me pronat dhe me vendim që krije. Po propozoj ju lutem, okay, ta vetëm zot. Nuk mund të jepej në këndvështrimin tim statusi investimi strategjik një familje biznes politik së bashku. 1. Nuk u reagua kur doli skandali me Kunatën. 2. Nuk zbatohet vendimi i gjykatës kushtetuese për mandatin e zonjës Gjaçka. 3. Dhe nuk është anulluar statusi investimi strategjik edhe pasi është provuar sipas prokurorisë posaçme që prona është marrë përmes falsifikimit. Këtu e shikoj unë implikimin e kryeministrit. Pra, ky është momenti vetëm që unë e shikoj se si zoti Rama dhe kur them kryeministrit sot është Edi Rama, nesër mund të jetë diku tjetër. Po e majorancës në tërsi, sepse duke mbajtur këtë qëndrim që po mban, edhe sikur të jetë totalisht i papërfshirë, mua instinktivisht më fillon dyshimi dhe them, po përse e mbron këtë gjën, përse nuk merr një vendim, përse nuk ka një heqje të statusit, përse nuk ka një vënje në lëvizje të mandatit. Pra gjitha këto fakte, mua më bëjnë të dyshoj. Së pari, unë e thash dhe me këtë fjali e mbylla, absolutisht SPAK-u ka bërë një jetim gjysmak deri në këtë fazë që jemi, pra në qofë se ngellet këtu, dhe nuk i ka shkuar deri fund kësa historie, na tregoj është, ose jo, i përfshirë Artan Gaci dhe zonja ti Gjaçka. Dhe dyta, më bënd të dyshoj shumë, mënyra se si posilet kryeministri. Nëse do të flasim për gjykatën kushtetuese, mendoj që tjetër çështje. Tani Barka. Barka, do bëj një gjë dhe të kërkoj mirë kuptim. Do kërkoj dhe 3 minuta durim të fus publicitet, se jam e bindur që ajo që të thonë ju do ngjalli shumë debat, pastaj në studio dhe s'do kemë mundësi ta fus publicitetin. Faleminderit. 3 minuta durim, të lutem edhe fillojmë me njëherë bashk. Janë lëvizje të kryeministrit zotit Rama. Lëvizje të cilat nuk mund të sugestionojnë askënd, sepse të gjithë janë të vetëdijshëm, se janë lëvizje marionetash në skenën e teatrit të hijeve që përpiqet të ngrëjë Edi Rama në himar. Thelbi i çështjes është një dhe i vetëm. Në Republikën e Shqipërisë do respektohet kushtetuta, në Republikën e Shqipërisë do respektohet ligji, konventat evropiane në të cilat vendi është pal, a do të bëhen pjesë e respektimit të përditshëm të të drejtave të qytetarëve të këtij vendi. Është një njollë e pashlyeshme për vendin, shtetin e së drejtës, për atë shtet të së drejtës që mund të pretendojmë se kemi dhe për demokracinë, mbajtja e zotit Beleri, kryetarit të bashkisë së Himarës, prej 11 muajsh i para burgosur, pa asnjë fakt, pa asnjë argument, pa asnjë prov. Barka, regjia, lutem. Duhet të shikoj panajot Barkën që kam lidhje Skype. Fillojmë me një koment parë për arsim Lior Gogorës, do të Barka. Ndoqëm komentin e kreut për BDN-s, Vengjel Dule. Komendi zotit Dule lidhet me çështje të tjera. Unë në lidhje me arrestimin e Gorrës dua të them që për mendimin tim shkak është bërë te kalimi
i kompetencave të ti dhe jo aq shpërdorimi drejt për së drejt dhe tyres. Për arsye se, në rast në një investitori strategjik, ligji i 2015-ës, investitori shteti ndërhyn në favor të investitori strategjik për të shpronësuar një privat në favor të një privat tjetër. Kështu që shteti po të donte, ndërhynte dhe shpronësonte ata njerëz që i interesonin zotit Gaçi. Së dyti, nuk del leja për investitorë strategjik nga bashkia, po del nga qeveria, nga ato organizme që i përmendi Klodi dhe asajo që është kompetente nuk i saktësoj dot. Dhe së treti, nuk ka ai, domethënë, gorua ndërhyri si kompetencë, si garanci për të fituar titullin e pronësisë ata në Mihilajt. Pra, gjithë kjo krijon atë përshtypjen që Gorua edhe mund të shpëtoj nga situata në qoftë se do të shikojmë në këtë prizë, në më thënë, si një shpërkujdesje, një firmosje që është e kalim kompetencash. Nuk janë kompetencët e ti ato, të një kryetar bashkije. Kryetari bashkijës nuk ka më kompetenca në lidhje me titujt e pronësisë. Kjo është taksative dhe ai ka ndërhyrë për të përshpejtuar ose për të ndihmuar qeverinë në të mosi në një proces që mund të vijë në dyshim. Kjo për çështjen e Gorrës, unë për mendimin tim e them dhe kam deklaruar, ja kam thënë dati ja personalisht që balafaqimi tim me ligjin në një moment të caktuar do ishte i pashmangshëm. Pse? Për arsye se situatat në Himarë ishin të tilla që kryetari bashkisë, ashtu si në rastin konkret, ishte detyruar që të shkelte ligji për shkak të interesave të tjerëve. Për mua, duke arru tani tek Dulja, them që kjo... Barka, ka një pyetje, zonja Lala, të lutem. Pra një kryetar bashkije është detyruar të shkelë ligjin për çfarë? Se për të kënaqur thash interesat e tretë të Klodi. Pra ju po pranoni që Zoti Goro ka shkelur ligji me vedije për të kaluar pronën në favor të Zotit Gaçi. Kështu ta... Po, për të ndihmuar për të se kompetencat ke shpërdoru detyrën. Në rregull, dakord. Është përdorim detyrë, dakord. Po për interesat e tretëve, thash. Jam shumë i sakt, besoj. Tani, në gjithë histori, unë duhet të them diçka tjetër, që çështja Goro me akuzën Beleri, në zbuloj padashe gjithë mekanizmin e tjetërsimit të pronave në Himarë. Është e dimshme dhe pse pas gjithë kësaj, pas një betejë 10-vjeçare me disë Gorrës dhe Belerit, tani të kemi dhe Gorrën dhe Belerin në prapa hekurave. Për mua si minoritar dhe në përgjithësi për komunitetin në Marjot, kjo është shumë e dimshme. Është një dramë. Dhe gjithë kjo dramë lidhet pikërisht me çështjen kryesore, tjetërsimin e pronave. Cili është mekanizmi, cili nuk e ka shpikur Rampa, e ka shpikur Berisha faktikisht me njerëzit të tij në drejtimin e Himarës, më përpara. Pra, cili është ky mekanizëm? Ky mekanizëm është që gjendën persona në rastin konkret me Hilaj, u jepet prona, u jepen titujt e pronësisë me ndërmjetësime politike ose pronësore me para, dhe pasaj ata bën pronar dhe u ashesin të tjerëve lirë, shtrejnë, do më thënë, me përfitime. Këj mekanizëm... Me 7.501... Në shkërapar të nartelë në... Po fletë për një tjetër, po fletë për njerës e marë titullin pronësie në mënyrë abuzive. Këtë po shpikonë, nuk po fletë për... Ka shpik Berisha, që ta ka shpik Berisha. Po ka shpikur që atëherë. Ka janë viktimat e vegjel të interesave të mëdha. Unë ta prezë, këtu është, ja të mbaroj. Ka janë viktimat e vegjel e një të interesave të mëdha. Dhe po ta shikoni. Kush, Gorra po tua? Edhe në të qështë janë të gjithë minoritar grek të Himarës të cilët janë në këtë mekanizm, të cilët janë detyruar të hyjnë në këtë loj, ose për intimitim, ose për kërcenim, dy raste që janë kërcenuar në raste të tila, ose për mitmarge, ose për interesa ekonomike, ose se u është nëzirë jeta dhe thonë, ti hekim prona tona, të marim ca para dhe ti. Nuk është shikoj fare si qështje që ka të bëjmë me minoritarë. Jo, zoti... Me deklaratën e Ramës të bërë në parlamentin a tha që u bën pronar tokash në Himarë, në Bregdet, në Bregdinsi, nga Himarë dhe në Camil, tha Rama, ata që për hetë parë për në detin me sy. Pra,
Mendimi im është kjo që mekanizmi është ai që duhet zhbiruar, ka bërë investigime shumë, investigime shumë të rëndësishme, është marrë banga botërore, është marrë OSBE-ja me këto çështje, dhe të gjithë janë të rregjur. Pse janë të rregjur? Për arsye se çështja është shumë e komplikuar, për arsye se vepron ky mekanizëm i cili nuk zbërthehet as edhe një herë. Edhe në misionin ton, përpitim këtë shtojmë anën politike dhe fajësit e Ramos ose të tjetër kujt, dhe në shikojmë pikërisht mekanizmi që qonë në situatet të tila në Burgosi, dhe do kemi në Burgosi të tjera, pa tjetër këtë do kemi. Pra edhe njërës. Dhe nuk lide thjesht me Himaro. Barka, ju e quani Goron, Barka më falë, ju e quani Goron viktim të vogël të interesave të mëdha. Jo, nuk thash për Goron, më falni, thash për Mehilaj. Mehilaj, të data si Mehilaj, e kuptoha mirë, dakord. Janë Mehilaj, janë me qindra në Himar, të cilët janë detyruar që të hynë tratativat të tila, të marim prona në mënyrë të falsifikuar, dhe të ashesin të tjerëve. Ka filluar kjo ke histori që në shumë herët, që me pushtetën e parë dhe të dytë të Berishës, dhe jemi sot të kësaj ditë në këtë situatë. E kuptoj. Pra, ishte investitor strategjik atë. Ka ndërhyrje Lala? Jo, nuk është se kam ndërhyrje. Edhe një asë tjetër. Beleri e bëri kallëzimin, se Beleri për mendimin të kam, ka aq shumë fakte, ashtu si ka edhe Goro aq shumë fakte, por të gjithë duhej ruaj një ekuilibër që të mos plasi peshku. Por tani po pse e ruajm të ekuilibër se në burg janë vetë? Kur do presin interesat atje janë shumë atore. Të mbaroj. Bërë për të pasaj të mbërë, inicuar pikërish nga opozita për shkak të kontradikët dhe konflikt që kishtë me gjatëshkën. Unë thëmë që e di shumë mirë që Beleri ka shumë fakte, nuk i denoncon, ashtu si edhe Gorua, besoj që mund të flasi Gorua, të anëse po e vua në kuriz, ka shumë fakte për se qëfar po ndodhë konkretisht në Himar. Por nuk ka denoncim ashtu si nuk ishtë denoncime nga këta që flasim për Himarën, as për pëtijin e investimeve strategike, as për ligjin abuziv 20-20 që ju vë ato i varros që është jene e pronave në aspektin ligjor. Pra, kjo është problemi për mendimin tim. Por nuk ka se të gjithë kanë interesa në Himar, duke filluar nga politikanët, nga grupet e gazetarëve, nga ata që duan të bëjnë turizm. Grupet e gazetarëve? Të gjithë kanë interesat dhe të gjithë fshehin pikërisht mekanizmin i cili është vrastar për rikmarjotët, jo vetë minoritar grek, por edhe shqiptar, po është vrastar në përpisi për sistemin e turizmi dhe të armen e turizmin në Shqipëri. Barka, mirë politikanët, për këta gazetar, kush janë që kanë interesat një marë? Eni, shikoni në Dhepmi, bënë një shetitja tje bashkë me Klodin, dhe të shikoni kush janë gazetarët. Profesorët e televizioneve. Okej, atëherë, Zoti Barka... Përmenda Klodin për, të më thënë... Jo, jo, dakor, dy gazetare, pa tjetër përseja. Ju e tiri, Zoti Barka, s'kam talu kur në i marë, shtu që... Po mi qita të da qikë shqilën duaj. Atëherë, përshkakë... Klodin me të gjohë, përshkakë të pak omë rëmë të shmeris tënë dhe thashe e mene dhe shkuet të më të shkuet. Jo, dhe unë të sharoa. Shkoni në terren e kështë. Pa tjetër. Atëherë, Zoti Barka më konfirmoj fiks atë që unë e thashe në filim, që dyshimet e mija janë që Jorgo Goro ka vepruar dhe besoj u konfirmua. Më sakt u përforcua dyshimi im për arsye, besoj në ndikim politik, për të quar pronën tek dy njerëz cilët janë njerëz të lidhur në biznes dhe në politikë, siç është Zoti Gaçi dhe bashortja e tij. Tani problemi është dhe kaq mjafton më pas që prokuroria t'i japi një status Zotit Goro edhe të vijojë me andej. Bie dakord edhe me faktin që historia e tetërsimit të pronave nuk është një histori që ka lindur kohët e fundit. Masakra më e madhe me prona të zhbërë me ligjin e famshëm 7501. Unë jam duke... Që është miratuar në 91-in. Po, që është miratuar, pa tjetër, po që ka nisur pra me 7501-in dhe më pas masakra ka vijuar si në veri dhe njuk. Eni, unë jam duke përfunduar një investigim lidhje me shqitblerën e pronave me tjetërsimi dhe vjedhjen e pronave. Edhe mendoj që është bërë një puni mirë, nuk unë jam unë gazetari vetëm, kam punuar me rjetin investigativ BIRN, edhe aty kemi kuptuar për shëmbull detaje të të mershme se si, jo vetëm në Himar, por në gjithë Shqiprin, pronat ju arman nga ata që ne i quajmë proxy, pra një ri cilin pa me të parë nuk të thot asgjë, shkon aty dhe blen, bën kontrata me qytetarë të thjesht dhe pa pritmas, kjo një ri u ca komë vonë, ja kalon një biznesmeni, një shoqërie, tjera me radhe, kalon nga njëra anë tjetër. E vetëm e gjë që nuk bje dakord me kolegun është që thot
po e vuaj minoritarët historinë e shitblerjes. Po e vuaj një Shqipëri. Jo, nuk e pikërisht. Klodi thasha minoritarët dhe shqiptarët. Po, këtë specifikim doja të bëja. Problemi i vjedhjes i tjetërsimit apo i skandalit të pronave, dëgjone, e dim shumë mirë. Ishte një kriminal aty në Durrës, Aleksander Laho, alias Pëllu Muharremi, alias Rumi e ca emrat të tjerë me radhë. Rumi do thot misër i djegur. Dhe ai kishte marr, po e ka, me qënë se jam autori shkrimit edhe mund të them pak këtë gjë. Dhe kishte marr, i kishte dhën para avokatit të shtetit, mos kundërshtonte në gjykatë një vendim gjyqësor, në momentin që e kishte fituar pronën që duhej, e kishte rrahur dhe i kishte marr paratë mbrapsht. Avokatit. Avokatit shtetit. Po po, është bërë investigim nga ana ime. Dhe janë sot të dy në akuzë, të dy për korrupsion. Keni kujdes ku jepni legët orë. Dhe problemi është që problemi është që është shkuar kishte shkuar për këtu ose rasti i Pëllum Gjokës, biznesmenit i cili është aktualisht në burg në kuadrët metamorfozës. Kishte marrë si përfaqet të tëra toke kundrejt falsifikimit. Dhe aty çfarë ndodhte? Në fakt, ishte një zonjë kushrirë e tij që kundërshtonte, unë mora një intervist edhe të një banori tjetër i cili tregonte mekanizmin gjithë pylli, do më thënë, gjithë prona shtetërore. Kishin marrë edhe rërën, e kishin këthyër të këtrua, pra të ndërtonin mbi bregdet, dhe nuk e keni idenë se çfarë kemi konstatuar ne në punën tonë. Saktësimi për kolegun është ky që nuk duhet ta shikojmë këtë histori minoritar grek-shqiptar. Jo, historia e vjedhjes dhe skandalit të tjetërsimit të pronave është një plagë e vjetër që do t'i kushtojë shumë shtrejt Shqipërisë. Dëgjoni, ka ndodhur vetëm një herë në historinë e Shqipërisë që prokuroria, dhe zonja Imera mund t'na e konfirmojë, është detyruar me vendim gjykate të kontrollojë sekretarinë e gjykatës, e cila kishte prodhuar dosje fiktive për tjetërsimin e pronave. E kuptoni deri këtu kështë e vajtur. Pra fashikuj të tërë, të gjithë të prodhuar fiktivisht dhe ishin futur në arkivën e gjykatës. Pra deri këtu ka shkuar çështja e shitblerjes së pronës. Unë kam vetëm një pyetje për kolegu, nëse më lejon. Ju thatë, zoti Barka, që edhe Beleri edhe Jorgo Goro din shumë detaje. Tani na thuaj diçka më shumë rreth këtyre, kanë shumë detaje, kanë shumë të dhëna për politikan, majtas, djathas, për gazetar, për ku diun tjerë me radhë, biznesmen. Tani na thuaj në një detaj që ne nuk e dim, se ne nuk jetojmë për ditë në imarë dhe sigurisht shumë aspekte mund të na humbasin. Tani çfarë din ata të dy si pas jush? Klabi, edhe deri sa lartë më qëkoj jetimi nësa ata flasin seriosisht pa mbajtur rezerva. Klodi, në radhë pa, kur unë flasë për imarë dhe flasë për prezencën e minoritetit atje, kam konkretisht do më thënë, janë minoritar në Himar, unë basin me mekanizmë të tilë dhe për shkak fajnë e tyre, pasurit e tyre, me duke se fola shumë qarë, por më sëfrojmë se egziston dhe një diçka tjetër që dy gjera duat të dhe në lidhë me këti, pasaj dy përgjigjim për dy stante. Dy gjera, egziston një kosisht rreth 300.000 dynim to në zonat e tjera të njohur arbitrarisht e minoritetit grek, që janë përvecuar po me mënyrë akoma më arbitrare nga gjasa miqë pronar. Kjo është tjetërsimi ekonomik i gjithë minoritetit. Pra në këtë planë, nuk besoj se ka krajnë tjetër në Shqipëri, që të këtë humbje, tjetërsimi ka të madhë pasurisht 300.000 dynim tokë. Dhe të mos të vinë agalarë të cilit ndisht një gjëdur që të vinë pasanë si të ishë agalarëve që gjëndur që të ndisht një ndisht një që të mos pënin reprezarit në minoritet. Dhe vinë atë anë dhe marrë... Barka, gjithësi, unë jam dakord me Klodin të mos i veshin gjyra etnie qështje së pronave, se është qështje... Marrë në shtëpive. Që është plakë shqiptare. Unë të dashë të që po, Eni, po ju të gjojë. Jo, jo, pëtja, është plakë shqiptare, mos i veshim gjyra etnie, pëthoja. është plakë shqiptare. Po, e sjaruam, vim ke pëtja e dytë e Klodit. E pra, të pëtja e dytë e Klodit, po. Po, po. Klodit, që kanë, është sigur që kanë. Unë kam një fleshë, nuk duar të temë si më ranë në dorë, e si nuk më ranë në dorë, që tregonë shumë rastet e kësaj natyre.
dhe luaj e mira të fleshin. Se nisemi unë Klodi sot dhe ta marrim të mesëm gjithë të fleshin. A të fleshin se keq puna. A i këtuar asë një shkuptim. Unë nisëm dhe, unë atë e që ju a jam, unë Klodi nisemi që sot. Marrojmë visionit edhe. Ta është që kjo ka shumë rëndësi. Ujde se më shumë të akuzoj nesër. Më falë. Ka joshe, ka presione, ka edhe dhunë. Po. E nuk janë thjesht minoritar, po janë edhe shqiptar. Himara, do thoni ju që edhe në gjithë Shqipërinë ndodhin. Jo, si në Bregdet, për arsye se është një perë... Po, mirë në Bregdet interesat janë më të mëje se sa në fshatrat e Tiranës, për zemë. Dhe gjo, pleshin, një minutë, për i se zuata unë të pleshin, po. Jo, më po kujdeset marrin për mos kalzim krimi. Mëse thuj këshu hapë, ka një shtë. Gazetarë dhe ishtë, dhe më tonë, a e gazetarë dhe ishtë. Gazetarë është shqiptarë. Gazetarë i smanë përgjësi për burimin, për informatikë, po jo të afshehi. Po jo ma e për përgatit. A e për përgatit. A e për përgatit. A e për përgatit. A e për mbledhur prova. Publikojnë sa më shpejta dhe ishtë. Kujtonë se ka përgjës pasit të të vinë derë. Dhe gjata nuk në Zoti Gjata, kush ka tha Beleri këtë dosje në ndërruar? E kujt? Dosje në që e qojnë... E goro pra që e bërë i këtë. Pa janë thënë, nuk se ka thënë i gjëtre e Beleri se janë thënë e stërthënë ato po. Dhe gjo. Kush ka tha, një minut, Gjata, po pëse kush ka tha? A i thëtë kush ka tha këtë dosje Belerit, kush ka tha? Jo, përso të mos e di gjë Gjata. Nuk e di për të tri, ja ka ndër nga përën e arditur ka qenë pike. Asë kësaj, këto gjëra... Krakja e Belerit nga opozita. O, parka, këto gjëra kanë po që thue. Problemi është politikë, sepse spaku veproj pikrish tani ku intereson dhe dirama. Po, lërni protagonisë, po të marim vesh dishka. Okej, se këtu jemi për që protagonisë, për të gjojnë tjetërin. Ajo që tha që nuk flasin as Beleri dhe asaj Goro, që tha ke din shumë gjëra ka për nuk flasin. Me këta akt që bëri Spaku, i dha një as të fort Ramës në dorë tani për të thënë që drejtësia në Shqipëri është e pavarur. Shiko që apo bërë, 2 kryetarë të bashkisë, 2 minutarë të bashkisë, 2 minutarë të bashkisë, 2 minutarë të bashkisë. Ta thash që në fidhim që e bëri për balancim. Ok, do të gjëj pak prokurore. Barë kamë për 1 minutë. Unë jam kundra sa gjëje që Rama dikton Spaku. Prokurore, duhet që ndrojë me juve të kjo skema që fletë, për cilin fletë Panajot Barkarve, skema të tërsimit të pronave në Bregdet. Nuk është era parë, është skeme vjetër që në Kotë Berishës të të i, kështu janë tjetërsuar pronat Bregdet. Ju rezulton? Jo, dëgjom, problematika me pronat kanë lindur që nga momenti i shpërndarjes të tyre me ligjin 7501 në 91-shën e mëtutje në rrugtimin e tyre për të shkuar pronat e gizoti, ka patur tjetërsime jo të drejta rrugës, falsifikime normalisht, më të shumë të zonat bregdetare janë më të prekurat nga këto, duke qënë se edhe zona ka një vlerë më të madhe se sa në zonat e tjera, ne dim raste, si që dhe Klodi e përmëndi, në bregdetin e Shkodrës, në bregdetin e Durësit, në bregdetit e Jugut, pra është një problematike njohur tashma. Dhe në fakt në vite, tjetërsimet e pronave, problematikat me to nuk kanë gjetur zgjidhje as administrative dhe as gjyqësore. Ka patur problematika gjyqësore të pa fundme, vendime gjykatash të cilat kanë dhënë pronën edhe kujt nuk i ka takuar, të cilat kanë ngelur në fuqi ose kanë mbetur në fuqi në disa shkallë gjykimi dhe janë gëzuar nga personat të cilët nuk kanë asnjë lidhje në thelb me pronën konkrete. Sidoqoftë, rasti konkret vlen për të diskutuar jo duke e lidhur ngushtësisht me disa personazhe, sepse në fund të ditës nuk mund t'i anatemojmë apo t'i etiketojmë njerëzit për shkak të faktit që po e marrë tani në rastin e Gaçit që ka dashur të blejë një pronë. Puna është këtu. Jemi në një situatë kur prej disa vitesh kemi ndërtuar, le të themi, apo kemi pretenduar se kemi ndërtuar institucionet të reja. Dhe prapë se prapë, me gjithë këtë rrugtimin e bërë, me gjithë atë konsum të bërë dhe me çdo gjë tjetër, nuk kemi arritur të konkludojmë dhe të themi që prokuria e posaçme sot, me këto arrestime, ka vepruar në përputhje me ligjin. Ashtu siç ngrem pretendime dhe jo vetëm pretendime, por që me të drejtë themi, që pse gjykata kushtetuese nuk merr vendim, por e kalon me në kuvendje, po të
pret kuvendin sepse si ka dhënë afatin gjykata kushtetuese, ça do më thënë? Ose në rastin e vulës së Partisë Demokratike, gjykata lartë kthen për rishqyrtim në gjykatën e apelit, apo të caktohet një trup tjetër gjykues, ata gjyqtar mund të japin vendim. Fal, pse? Sepse ata gjyqtar janë zgjedhur aty shumë qartë që mund ta zgjidhin vetë ata kemi pa në tekst se ai është ish prokuror ka problem politikë mos ta gjata po mos i jemi qytetar janë zgjedhur për të qenë të bërë detyrën e tyre dhe ne do mos mbledhemi mas 2-3 vitesh dhe të themi që shikoj se kjo çështja nuk u zgjidh mirë ashtu ose marrim atë që u përmend 21 janari un vazhdoi dhe e përmend pafund e pse nuk është zgjidhur atëherë kur duhej të ishte zgjidhur. Po pse presim ne të zgjidhim mbas 14 vjetësh, mbas 15 vjetësh dhe të brohorasim se po zgjidhim sot, mbas 15 vjetësh, le të shohim se çfarë do ndodhet me të, se s'do ndodh asgjë. Pra kjo është situata dhe ne vazhdojmë dhe themi dhe flasim për këto parime të mëdha dhe pa vërtet e të tjera, nuk është problematik fare se siç e kemi parë, as nuk i intereson politikës, as nga majta, as nga djatha, nëse rrugës bëhen terror me të drejta po pa të drejtë, ministra, ish ministra ose dhe familjarët e tyre, nuk i intereson. Por në thel, ne nuk kemi arritur të zgjidhim as edhe një gjë me atë çfarë kemi bërë që t'i japim atij qytetari të thjesht, atij që pretendon që nuk i del certifikata për 5 ditë, atij që pretendon që nuk i del data e gjykimit për 5 vjet, apo atij që pretendon që nuk i del as data e gjykimit për 7 vjet. Çfarë ku kemi arritur dhe çfarë cili është konkluzioni që kemi arritur? Dhe nuk e lidh fare me emrat posaçëm. Nuk e lidh fare as me njerëzit me kryeministrën e detyrë apo me ministra apo me asgjë. Ideja është që ne i kemi dhënë qytetarët i kanë dhënë besimin dikujt duke e votuar për të miratuar ligje, për të miratuar akte në ligjore dhe për të dhënë në institucione njerëz të cilët mund dinë dhe kanë guximin të japin edhe drejtësi. Qoftë gjykata kushtetuese, qoftë gjykata e lartë, qoftë prokuroria e posaçme. Dhe kjo duhet zgjidhur. Shikoj, kjo pjesa administrative e kësaj historie, po e quaj unë që lidhet me çështjen e falsifikimit të pronës, besoj kush më pak e kush më shumë ra dakord dhe përmendi faktin zoti Barka në mënyrë më të qartë që nxjerr në pa prashtja i ekzaminimi që i bëhet sëmundjes të gjithë maskaradën dhe metodologjinë e falsifikimit të pronave që kanë shkatëruar pronarët të vërtet, por mbi gjitha kanë shkatëruar edhe perspektivën e zhvillimit ekonomik. Dhe qeveria vetëm me të ligjin e investitorit strategjik që ndërhyn dhe sheshon të gjitha mosmarrveshjet mes palëve përmes mosmarrveshjeve sigurisht bën garantin për investitorin, pavarësisht se kush është investitori. Çfarë ka ndodhur në raport me drejtsinë që duhet marrë çdo qytetar? Dhe kjo gjë është shumë e rëndë tani. Kur drejtësisi drejtohet një qytetar, si rasti i zotërisë të cili pretendon se ishte marrë prona në prokurinë e Vlorës, nuk ndodhi asnjë gjë. Kur drejtësisi drejtohet tashmë një person i cili është në qendër të gjithë të një debati të madh publik, kombëtar dhe ndërkombëtar, si zoti Beleri, drejtësia vjen në lëvizje, ndodh diçka. Jemi këtu. Tani hajde të hedhim dyshime nëse u vunë në lëvizje me që është spaku, apo u vunë në lëvizje duke bërë konspiracione politike tani për të treguar që ja, ne nuk veprojmë vetëm duke majtur Beleri në burg, po ne veprojmë edhe kur Beleri nga burgu denoncon atë abuzusin atje dhe ne përfusim dhe atë në burg. Për mua, do duhet që nëse do hetohet për të histori, të hetohet edhe mbi atë prokurorin, institucionin e prokurorisë që nuk e filloi këtë çështje në Vlorë. Prokurorin e Vlorës. Pse nuk u konsiderua denoncimi i një qytetari? Ku pse duhet shkojnë të kërkojnë gjithë drejtësi tek SPAK-u sot në këtë vend? E qartë. Okej, okay, pikërisht tu, ja një minutë. Barka ka një pyetje dhe dua ndaloj të ndroj argument ose në kontekst, gjithmonë, po janë të shumë zërat që thonë që kjo lëvizje e arrestimit të Gorës është bërë për të mbyllur gojën në një farë mënyrë Greqisë. Vërtet e kemi Belerin në burg, po dhe kundërshtari i tij është tashmë në burg. Ka të vërtet në këtë? Unë nuk e besoj eni këtë gjë. Thash për mendimin tim që fati i Gorës ishte i paracaktuar, për arsye se ishte detyruar të vepronte ashtu si veproi në një rast të tillë dhe e pagoj me sa duket,
por nuk besoj se ka lidhje për të gjithësuar Greqinë. Greqia lidhet me Belerin dhe nuk interesojnë njerëz të tjerë të çfarë do ndodh me njerëz të tjerë. Ju e dëgjuat Dulën çfarë tha, është një lojë. Po pra, në përmjeti arestimi të anës që është e drejtësisë, nuk është që është e politike, duke qënë se dy kundështarja në burgë. Ata ju a thashë që Rama fut me të rast një asë në mengë dhe i thot edhe Greqisë, edhe perëndimit që urlo, drejtësia dhe pronë. Është e pavarur nga mua për arsye se arrestoi njeriu tim që duhet të ishte fitus ose të dopnonte në Himar. Pra, nuk besoj se ka ashtu si nuk. Do të thënë, ashtu si është një, do të thuash, një diçka, një pretendim që nuk mbështetet fakti me tavën ose me pasardësit e Gorus apo të Belerit në drejtimin e Himarit. Këto janë gjëra të cilat besoj se do të zgjidhen shumë shpejt, por kriza në lidhje me Belerin më bën të ndezur situatën dhe çdo gjë që bie në tokë duke sikur është një zgjidhje, është një gërcë, përpiqen të akuzojnë qeverinë, domethënë të kenë arsye nga më të ndryshme, siç ndodh tani me sulmet që ndodhin ndaj Tavos, okay. Të cilat unë i konsideroj të pa denja. Okej, okay, ja një minutë, shikojmë për shembull reagimin e Omonias për arrestimin e Jorgo Goros. Kanë në Wall regjia kanë rreshtuar një sër datash. Sipas tyre gjithçka ka ndodhur në mars, kryetari i zgjedhur i Himarës, prefekti Vlorës, gjykata kushtetuese legalizon paraburgimin e Belerit, arrestohet i përzgjedhuri i Ramës 23 mars, pra gjithçka ndodh në mars. Pra Omonia, pyetja bazë ushtron Omonia është kjo, pse Rama e mbroi Tavon prefekt 9 ditë para se Goro të arrestohej, ai ishte për ta kaluar atje administratën e bashkisë Himarës pas paraburgimit të Goros, një minutë. Mos ndoshta për ta caktuar si kandidat për zgjedhjet e pritshme vendore pas dënimit përfundimtar të kryebashkiakut Beleri? Më thuaj Barka, shikon një lidhje me këtë ngjarje? Duke e njohur Tavën, di shumë mirë, nuk jam takuar, kam kohë pa takuar me të, e në diendin tim e njoh shumë mirë që Tava kurse si, ashtu si nuk e pranoi kur dëgjua pak javën përpara, që të caktohej, të emërohej drejtues i bashkisë së Himarës, nuk do të pranoj një rol të tillë. Mos harrojmë se di gjithashtu se proceset, andaj ka dhe ka që shumë nga Omonia tani, proceset do të e si shumë shpejt. Po ke shumë kopa e takuar, pse e ka që sigur? Proceset do e si shumë shpejt. Ka kopa e takuar, pse e thua nuk do e pranoj. Një argument të vetëm, që të jesh kandidat i mundshëm i një palë zgjedhje je për bashkinë, duhet të kesh pasaportizimin 6 muaj përpara në Himar. Unë nuk besoj që zgjedhjet e parakoshme në Himar do zgjasin 6 muaj. Të shojmë. Dakor, kish mendimi juaj. Gjata, ti shikon ndonjë lidhje me syringjarjeve siç bën Omonia? Nëse do të thrasësh një ekspert marrëdhënieve Shqipëri-Greqi Eni, unë jo, kjo ishte politike. Beleri, unë kam mendimin tim, po mendova, a jo, kalu të qështë Beleri? Kjo ishte politike, nuk ka lidhje me Belerin. Pra, ta po thonë që ka ndodhur disa lëvizje gjatë marsit, që të ketë zgjedhjet parakohshme dhe të shkojë Tavo. Ideja. Qëllimi i Ramës këtu është, qëllimi i Ramës ky është, që mos lejimi në mënyrë të kundra ligjshme për të bërë betimin, sepse s'ka asnjë ligj që ndalon që të bëjë betimin. Është tjetër histori, pastaj kur vendimi të marrë formë të prerë, shkarkohet me vendim qeverie dhe çohet në zgjedhje të parakoshme me dekret presidentit. Po jo të mos lejohet me bëjë betimin, këtë se ka këtu kanë shumë të drejtë ata. Edhe mënyra se si u arrestuan të gjitha këto. Kush e drejton tani bashkinë e Himarës? Më mund të caktohet në kryetari për detyrë, ka ligji për ato procedurat administrative, ligji për atë funksionim kushtetit vendore, janë ato po. Një nën kryetar, një nga nën kryetarët atje, a komandon qeveria dikë, a prefekti komandon dikë. S'ka rëndësi ajo më, jo, veç, është çështja është tjetër kundër. Çështja është politike sepse janë milionat e miliardat e bregdetit aty. Problemi është edhe kjo që nuk u bë gjithë kjo histori me Belerin, pikrisht për të marrë Himarën, për të ndodhë këto që ndodhin me strategjikët gaqi e strategjikët të tjerë, që akoma ndoshta nuk i dim, ose të dim më vonë, ose që nuk kanë shkuar akoma atje, apo kanë shkuar, ndoshta kanë marrë dhe përfitimet. Tu është qështja.
Çështja është te shiko, pushteti të lejon, korrupton, pastaj të jashtëqit. Po pra po, çato çat si Ember Hoxha më buri me ditë histori. Secili merr pjesën e vetë dhe ikën. Tani këtu po flitet për të ardhmen. Çështja është, po lërë të ardhmen flasim për sot më Kiki, po lërë të ardhmen se ka gjetë njëri të ardhmen. Të rjetën kemi që flasim për të ardhmen. Pas 100 vitesh unë. Po më në ardhmë, ardhmë, flasim për sot, për sot. Po flasim për të ardhmen pas disa muajsh. Që apo përgatitet një kandidat socialist nga minoriteti grek për kryetari i bashkisë, kjo është pyetja. Dhe nga kjo ditë nëse ka patur pastaj një programim edhe në veprimet të drejtësisë. Edhe më them pas ndërprit çfarë nuk do të bëjë pyetjen tash me gjë. Është kjo është problemi. Po më ta thash në fillim po për çfarë po zgjat shkon ka gjatë i shkon deri. Me që po flasim për deklaratën e Omonit, po flasim për një proces që zotë Rama këtë po bën, fakti që nuk e la të bëj betimin në mënyrë të kundraligjshme. Me urdhër politik nuk e lejua. Se s'ka kërkuar ligj që ndalon bërjen e betimit. Nuk thotë kërkuar që po që i arrestuar me sigurimi nuk bëhet betimi. Duhet jetë shkruar më të ndalimi i një procedure administrative. E një të zgjedhuri me vota. Duhet jetë shkruar ndalimi. Dakor, se ky është një debat që kemi bërë. Po, që edhe kemi këtë çështje. Fakti që Selat do ta çojë bën 6 muaj, thotë miru pafshim s'ka kryetar bashkie të shkojmë gjetet para kohë. Tani, çështja është këtu. Çështja është këtu. Kjo problemi është kush ka bregdetin e Himarit. Duhet kryetari i bashkisë që bëj ato gjëra që bëri Goro. Të bëni një si apo ndë. Prandaj organizoj tërë atë arrestim tërë atë shfaqje të turpshme atje. Dersa, dhe kur fillojnë pastaj se prandaj thash, nuk ka lutë çështë me lirë, dakor, po flasim për çështën e lirë. Ngatrimi këtu pastaj futja e nocioneve e temave nacionale, ngatrimi me konotacion nacionalist për çështën e lirë. Kjo ishte hipokrizia e madhe që bëri Rama. Sepse unë mbaj mend e kanë thënë edhe para atëherë për vitin 93-94, kur u bë atë gjyqi i famshëm. Këta që i përtasin sot kundër Belerit, bërtiqin atëherë për arrestimin e të pesë, kundër arrestimit të pesë, protestonin para gjykatës së Tiranës, bashkë me gazetarët grekë. Po ti lejmë to. I lejmë to, themo. I lejmë to, se po mërëmi... Jo, edhe me Greqin mos mërëmi, se i se vetëm një pyte për barë. Ne kemi këtë qështë. Që më për Rama? I thot grekë, unë për e updatin, po më leni mu i marën tani, më qani kokën thot, du, i marën unë, detin merën ju. Kjo është ajo që po bën Rama me. Mi po si duket se kanë bërë pazar ata, se s'çaj kokë për Ramën ata. Se i bëhet vonë aty se ka Sorosin mrapa. E thon do ta marrim edhe detin edhe Himar, bie fjala, po e shohim kështu. Rama në këtë pazar të pisët ka hyrë dhe do ta humbas. Ne me Greqinë më ridashur kemi probleme të tij vetëm shumë shkurt, 2 minuta. Çështjen e detit që duhet zgjidhur në mënyrën më të mirë të mundshme sipas ligjeve ndërkombëtare dhe interesave të cilës fal. Ne me Greqin kemi të pazilë qështën e genocidit qam të popullësisë shqiptare qame dhe këthimi të prona. Posta këtë atë se s'kam kohë, pra. Të gjitha këto, plus pastaj sa e sa tjera që kemi me Greqin, emigrantëve, okay. Më thejet tash. Të gjitha këto zgjidhen në kuadrët të bisedimeve, e në kuadrët të hyjes bashkimit evropian, po jo duke arrestu Belerin e duke marrë me tila pisliqe. Kjo politikë që bën Rama këtu, për përfitime pikërisht të miliardave të vjedhjeve të korrupsionit, kjo të çon se si një minutë, nuk mund të ndihem. Prokurori, një pyetje. Ne duam të dëgjojmë Nenin, lutem. Nenin 61. Me përfundimin para kohët mandatit të kryetarit bashkisë, sipas Nenit, deri në zgjedhjen e kryetarit të ri, funksionet e tij kryes vendos kryetari i bashkisë. Në rastet ku ka më shumë se një zëvendës kryetar bashkisë, këshilli përkatës me shumicën e votave të numrit përgjithshëm të anëtarëve të tij cakton një nga zëvendës kryetarët të kryej funksionet e kryetarit deri në zgjedhjen e kryetarit të ri. Pra pyetja është, a është ky rasti që funksionet mund t'i marrë një nga nën kryetarët e bashkisë apo kompetencat mund t'i marrë prefekti i Vlorës Vangel Tavo? Është diçka që mbetet për të parë juridikisht? Duhet parë se si do trajtohet në fakt, por ligji është i qartë dhe unë nuk e di nëse ka një nën kryetar. Zëvendës kryetar. Ka një zëvendës kryetar aty aktualisht? Nuk jam e qartë. Nuk di nëse ka kryetar. Ka në kryetar. Duhet ketë normalisht. Po, duhet ketë. Okej, në pjesë juridike nuk i dam. Ka një zëvendës kryetar. Vetëm shkurtimisht, se zoti gjatë për shumë tha një fjali mes të tjerash, se tha shumë fjali, po mes të tjerash tha se Beliri nuk do t'i binde, i tha kryeministrit, për të bërë ato gjërat. Nuk e di nga e di zoti gjata se si Beliri nuk do t'i binde. Nuk e di nga e di ti që do t'i binde. Jo, thjesht... Sepse e sulmoi. Po më lërë të ambaroj. Se e sulmoi, doli para prakish. Se të ambarishën në zemrën dhe fundit. Më lërë të ambaroj. Se e sulmoi. S'kam ko. S'kemi minuta. Pashto.
Edhe mund t'i binde dhe mund mos i binde. Po, më një histori tjetër se çfarë do bënte. Fakti që e sulmoi s'kishte kontratë me të. Sa i përket betimit të Zotit Beleri, nuk ka një bazë të qartë ligjore dhe në kundërshtrimin tim, gjithë kjo lufta e madhe mediatike që bëhet krejt pa bosht sepse po nuk pati ndryshime ligjore. Edhe sot që flasim se do shkojmë te pjesa e Berishës, pikërisht me të njëjtin argument nuk po lihet dhe Zoti Berisha shkojnë ku vën. Zoti Gjata do bëj debat pak më vonë me mua, po për këtë çështje domethënë. Po na lat diskutimi ke konflikt interesi atë. Ne kemi pasi konflikt interesi me kërkon punja gazetare, ka pasi konflikt interesi, zero konflikt interesi me kërkon. Me Partinë Demokratike ke konflikt interesi. Me absolutisht zero fare. Unë të mall. Atëherë mi, për Bashkinë e Himarës, dua të them vetëm këtë, është një bashki e cila ka resurse të mëdha të financave, të parave, të interesave të ndërtuara atje me radhë. Dhe mendoj që do duhet të gjende zgjidhje dhe realisht të marrë fund kënë gërqin, sepse interesat atje për shkak të bregdetit të tira me radhë, duhet pa tjetër që të jetë, pra të ketë një mbarvajtje të punës dhe një drejtim normal të punës atje. Në fakt jemi duke folur në dy drejtipe, qëndrime politike dhe qëndrime juridike, se këto duhet ndarë. Se si sillen politikanët për të realizuar interesat e veta, kjo është një gjë që zgjedhësit me votën e tyre e zgjidhin. Ndërsa pjesën që lidhet me aspektin juridik të një çështje, qoftë kjo e Jorgo Gorës, e Belerit, e Berishës, a ku diun se çfarë, atëherë duhet të shërbej pozitivisht edhe presionin mediatik dhe politik që organet e drejtësisë të sillen ashtu siç duhet dhe në bazë të ligjit. Dhe të mos kemi më interpretime nëse pse ndodhin 9 ditë më vonë, 9 ditë më herët, në këtë moment kohor në mars nuk ndodhin në maj apo nuk e bëri arrestimin ai prokuroria e posaçme kur kishte çështjen që filloi në shtator dhe bëri sekuestrën e pasurisë që mendohej se ishte përfitim ose më saktë produkt i një falsifikimi. I një vepre penale. Okej. Okay. Kjo për pjesën e parë, pjesën e dytë do të flasim për aq kohë sa do të mundemi për çështjen Berisha, i cili kërkoi të rikthehej në parlament, por ky e drejtë u mohua. Publicitet dhe rikthehemi.